2 janar dit jo pune. Qashia duke e zvraza dhe shumë dyqane ishin të mbyllura. Por përseri vereheshin kalimtar të rastit, por edhe vizitor të huaj që kishin zgjedhur të vizitojnë këtë pjesë të vjetër të Shkupit. Berina dhe shoqja e saj kishin ardhur nga Izmiri dhe ishin për herë të parë në Shkup. Dina kisham gjeldik, qok bejendik, qok bejendik. Erdhëm gjenë në mbrëmje, na pëlqeu shumë, është shumë i ngjashëm me vendin ton. Na pëlqen njerëzit sepse ndihmojnë njëri tjetrin dhe kanë mentalitet të ngjashëm me kulturën ton. Është shumë ftoft, nuk e menduam se ka ftoft të jetë. Erdhëm nga Izmiri dhe atje ishte 22 gradë, ndërsa këtu është 8 gradë dhe u sëmura si erdha, është shumë ftoft. E përderisa Berina po shion të qetësinë e qashis duke kërkuar që të blinte suvenir në ato pak dyqane të hapura në ditë jo pune të qashis, takuam edhe një pensionist i cili kishte dalë për të shëtitur herët në mëngjes. Erdha të vizitoj qashin. Qashia është e zbrazët edhe dyqanet janë të mbyllura. Më herët ka qenë më gjallë, por pasi dolëm nga pandemia, tani ndikoi edhe lufta në Ukrainë. E përderisa festa e fund vitit ende vazhdon, Aleksandri këndoi edhe një këngë për të sjellë atmosferë festive për fillimin e vitit 2023. Roka mandoline, doja me obo, oj moj cusja voge, doja me obo. Vaj, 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 gishta me kajma, oj moj cusja voge, doja me obo.